opozita në këtë komision, pas qëndrimit të shprehur qartë edhe ditën e djeshme, qëndrimi cili u bë edhe gjatë ditës së sotme në komision, votoi pro fillimit të diskutimit të amendamenteve nen për nen, diskutime të cilat do të fillojnë nga dita e nesëm edhe në ditët në vijim. Vota jonë pro fillimit të procesit të amendamenteve, të diskutimit nen për nen të amendamenteve kushtetuese nuk duhet të interpretohet, ashtu si dhe ura dakord në mbledhje, nuk duhet të interpretohet si një vot pro çështjeve politike të cilat ekspertët e misionit Euralius dhe Opdat nuk i kanë marrë në trajtim. Çështje të cilat, siç edhe gjithë opinioni publik dhe opinioni ndërkombëtar di, janë çështje që kanë të bëjnë me institucionet e reja kushtetuese dhe me emërimet e këtyre institucioneve apo ndërprerjen e mandateve kushtetuese, janë çështje politike për të cilat qoftë ekspertiza ndërkombëtare, qoftë Komisioni i Venecias, po thuajse në të gjitha paragrafet e tij, ja adreson politikës. Ndaj dhe ne edhe sot përsëritëm thirrjen tonë drejtuar majorancës që çështjet politike të fillojnë dhe të negociohen sa më shpejt në mënyrë që votimi në tërësi së bashku me të gjitha ligjet që do të shoqërojnë amendamentet kushtetuese të merë dhe të miratohet pavonesë gjatë javëve dhe muajve tash. Në ditët në vijim, e kemi ndarë gjithë procesin në 6 kapituj dhe ju kam propozuar një agent të ngjeshur pune antarëve të komisionit dhe shpresoj që të ecet me këtë ritëm me shqyrtimin të çdo kapitulli hap pas hapi. E ndarë një 6 kapitull, shpresoj nëse ka vullnet, realisht vullnet të sinqert, ne do të mund të përfundojmë në kohë gjithë të proces. E vlerësoj angazhimin e ekspertizës ndërkombëtare në gjithë të proces, faktin që ata kanë qenë bashkë pjesëmarrës me ne në hartimin e këtij projekti, që e vlerësoj rolin e partnerëve ndërkombëtar në mbështetjen që i kanë dhënë, në suportin e fuqishëm përmes asistencës teknike që i kanë dhënë këtij procesi, por natyrisht edhe atij ai suport i veçantë politik që i kanë dhënë partnerët ndërkombëtar nevojës për të ecur me ritme më të shpejta në reformën në drejtësi.